Në vazhdim të dashur dëgjues së radios Ngjallja, do të ndiqni referatin Kontributi i gjuhës së lashtë greke në formulimin e terminologjisë shkencore ndërkombëtare nga profesore emeritus zonja Ana Anastasiadi Simeonidi në ditën ndërkombëtare të gjuhës greke. Referat ky i mbajtur në një aktivitet organizuar nga sektori gjuhës dhe civilizimit grek të Kolegjit Universitar Logos në bashkëpunim me Departamentin e Gjuhës Greke të Universitetit të Tiranës dhe Ambasadën e Greqisë në Tiranë, në sallën e amfiteatrit të këtij universiteti në 6 shkurt 2020. Në këtë aktivitet ishte i pranishëm dhe presidenti i Fondacionit Logos, Kryepeshkopi i Tiranës, Durrësi dhe gjithë Shqipërisë, profesor dr. Anastasi. Aktiviteti ishte hapur për pedagog, student dhe ata që ishin të interesuar mbi gjuhën greke. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους που είστε απόψε. Ju falenderoj gjithë shumë që jeni sot që të festojmë së bashku ditën botërore të gjuhës greke. Πρόκειται, καριότατε, εξοχότατη πρέσβυρα της Ελλάδας, αξιότιμη κυρία Πρίτανη. Φόρτ λουτμουτρή, εντερούαρ ζώνια αμπασσαντόρε Γρεκής, εντερούαρ ζώνια ρεκτόρε, εντερούαρ ζώτη δεκάν, εντερούαρ ζώνια δεζοτρήν παιδαγόγ, τε δάσο στουδέντ, εντερούαρ τεφτούαρ. Αλλά και πολύ δημοφιλές στην Ελλάδα, με το οποίο ασχολούνται πολύ ειδικοί και μη. Tema e sotshme është një temë gjerësisht e njohur jashtë, por edhe shumë popullore në Greqi, me të cilën miren shumë njerëz, ekspert, por dhe jo ekspert, dhe jo gjithmonë në mënyrë objektive. Ne do përpiqemi që nëpërmjet instrumenteve të gjuhësisë të paraqesim këtu me qartësi rezultate hulumtimesh mbi të cilat mbështetet tabloja e huazimit. Që në fillim do të doja të theksoja se marrëdhëniet e gjuhës greke me gjuhët europiane janë të dyanshme, do më thonë gjuha greke dha, por edhe mori hua fjalë, terma dhe element. Në ndërkohë do të trajtojmë rastin e parë, me fjalë çfarë huajti, çfarë dha hua, gjuha e lashtë ose e vjetër greke dhe përse. Që në shekullin e 15, studius francez, gjerman dhe anglez, që të përgjigjeshin numrit gjithnjë në rritje të nocioneve të reja, i u këthyen metodeve që përdorin grek të lashtë për të shtuar fjallon në ture. Në këtë mënyrë, struktura e gjuve europiane u shërtua jo vetëm me fjallë të reje dhe me element të rinjë të gjuhës vjetër greke, por edhe me regullat të reje, kopjet regullave të kompozimit të gjuhës vjetër greke. Këta studiusë ishin helenist, apo këshilloheshin me helenist. Natyrisht që marrëdhënit e gjuhës latine me gjuhën greke, u kishin paraprirë kontakteve me gjuhët europiane dhe veçanërisht atyre neolatine, gjuhës franceze, italiane, portugeze e tjera. Στη διάλεξη αυτή, οριοθετώντας το θέμα μας, θα εξετάσουμε πρώτα τι θεωρείται αρχαιοελληνικό, δηλαδή θα αναφερθούμε... Να αυτή λεξιόν, duke e kuadratuar të εμον τόν, do të shurtojmë së πάρι σε çfarë konsiderohet. Si elementi lash grek, do më thonë, do të referohemi rasteve të shumë lojshme të huazimit të gjuhëve europiane prej gjuhës lash greke dhe vëmendjen tonë do të marim kryesisht. A, fjalët që gjuhët europiane huazuan ose drejt për së drejti nga gjuhë e lash greke ose në përmjet gjuhës latine dhe B, fjalët që gjuhët europiane i formuan duke përdorur elementet gjuhës lash greke. Në vazhdim, vëmendja jonë do të përqendrohet në faktin se huazimi ka lidhje kryesisht me fjalorin akademik dhe shkencor, në dallim nga fjalori i përditshëm, i përgjithshëm, si dhe te fakti se sa në fund fundit janë fjalët që gjuhët europiane huazuan prej gjuhës vjetër greke. Në pjesën e tretë do shqyrtojmë natyrën e ndikimit që patën gjuhë të ndryshme europiane prej gjuhës vjetër greke, ndikim që merr trajtën e huazimit ose të fjalëve ose të elementëve. Për shembull, në gjuhën e vjetër greke mikro, micro në anglisht, mikrob, mikrofon, dhe në mbyllje do shtrojmë pyetjen pse gjuha e vjetër greke kishte këtë fat. Së pari, çfarë konsiderohet element për gjuhës vjetër greke? Çdo fjalë apo element që na shfaqet në një gjuhë tjetër si rezultati transkriptimit me alfabetin latin, për shembull, microbio, sistema, edhe në frëngjisht, edhe në anglisht janë të njashme tek transkriptimi e shohim të gjë. Nga pikpamja e gjuhësisë historike, këtu përfshihen shumë raste.
Për efekt mungesë kohës, ne do të shqyrtojmë vetëm një. Shfaqja e një fjale të re me element të gjuhës vjetër greke, për shembull. Në shekullin e 14, gjuha angleze dhe gjuha franceze huazuan prej gjuhës vjetër greke emrin lobos, të veshit, në formën e lobe. Emri kolosus në anglisht e ka prejardhjen nga kolosus i latinistës, i cili nga ana e vet e ka prejardhjen nga kolosos i gjuhës vjetër greke. Anglishtja formon fjallën dinamometer, dinamometer, duke uazur për grekishës vjetër elementet dinamis dhe metro, mas. Këtu fjallën nga që shfaqja në një formë njashme dhe me të njëtë një kuptim në shumë gjuhë, nga pikpamja etimologjike i takojnë kategorisë internacionalizmeve, për shumë telefoni, dinamometri e këshu. Nëse këto fjallë do t'i kishin të krijuar grekët e lashtë, nuk do të kishin të gjithat formë që kanë sot. Për shembull, biologu francez Selleux, me ndihmën e Pasteurit, krijoi në vitin 1878 fjallën franceze mikrob, duke u bazuar tek elemente gjuhës vjetër greke mikros edhe vios. Por me termin mikrobe, Pasteurit nënkuptonte një organizëm të vogël të gjallë, ndërsa në gjuhën e vjetër greke fjala mikrob do të nënkuptonte një organizëm jetë shkurtë, pra kemi një gabim në ndërtim. Kalojmë të shesduti tek leksiku ose fjalori akademik dhe shkencor. Nëse shqytojmë nga pikpamja tematika, lojnë e fjalëve të gjuhës vjetër greke që i nështrojet huazimit, do të vrojmë se kemi të bëjmë me fjalë, për të qenë sakt, bëhet fjalë për terma, që i takojnë ati që gjuhëtarë dhe quajnë leksikat akademik dhe shkencor, pra fjalë që nuk i takojnë leksikut apo fjalorit të përgjithshëm, i cili përbohet për fjalësh. Këto terma presupozojnë mosimdhënës dhe mosimzonës dhe kanë lidhje me studimet apo mosimdhënjet, për shembull, akademia, akademi. Rrjedhimisht nuk është rastësore që emrat e disiplinave shkencore shprehen me terma apo elemente huazuar për gjuhës vjetër greke. Shumëll janë disa që nuk do referëm gjithve, arkeologjik, arkitektur, astronomi, në video mu të shikoni shumë fjallë. Vlintër të theksojmë të se 20% e këtyre fjallëve përmban elementin logos, që do të thotë me kuptim të shumanshëm dhe thellësi historike, ashtu si që vë në duke e fort lumturia e ti. Brënda çdo disiplinë shkencore, terminologjia mbështetet në terma apo element huazuar prej gjuhës vjetër greke. Le të shohim disa shembuj disiplinë shkencore. Në mjekësi, mjekësi, terma bazë lidhë me gjitha degët e saj, i takojnë të leksiku, simptom, diagnoz, terapi, klinik. Për shumë, gjithashtu degët mjekësis e marrin emrën e tyre prej termave të huazuar prej gjuhës vjetër greke. Hematologi, anatomi, ginekologi, gerontologi, dermatologi, endokrinologi, kardiologi, ortopedi e tjerë. E njëta gjë vret edhe me termat që shprejnë smundje, simptoma dhe terapi. Për shumë, adenom, hemoragji, asfiksi, bronkopneumoni, gastrit, gzem. Letë referomit ashti terminologisë një dege tradicionale të mjekësisë, për shumë dhe anatomisë. Këtu të gjejmë një shumicë termash, për shumë, aorta, apofis, arterie, diafragm, hepatit, sperm, traket, timban, e tjera. Në matematikë, në geometri dhe në trigonometri, aritmos, aritmetik, qendër, perimetr, diametr, bazë, pra mbështetje, kord, simetri, paralele, teorem, po ashtu të figurat geometrike, kemi cikl, elips, hexagon, poligon, poliedr, kon, paralelepiped, në fizik, mikrokosmos, mikrobotfra, atmosferë, energji, fenomen, atom, elektricitet, magnetizm, në astronomi, përmonëm kaos, planet, komet, gastronomi, galaksi,
ιστορίες αστέρων και πλανητών, πολλοί από αυτούς φέρουν αρχαιολογικές. Νούκ ως ρασίτια αίμα του ίδιου του πλανέτευε σπρέν με τέρμα να γιούα ευγύτερ γκρέκε. Σι προσόμου τεκ στεμήν του Ελόρ, Πλουτών δε Ουραν. Με σβηλήμινε σκέντσε αεροναουτίκο δε τα ψήρων σε κουνινιζέτ, νούκ ως ρασίτια ΝΑΣΑ φορμόι τέρμιν αστροναούτ. Με ελεμέν γκατζούα ευγύτερ γκρέκε. Τώρα, εδώ η Μπασχημή Σοβιετική φορμόει τέρμιν κοσμοναούτ. Προσωρή με τέρμα να γιούα ελάς γκρέκε. Κονστατώει μια φορμή του νικόσουμ τέρμας να δουτζού, Αγγλίζ Ρουσίστ. Με πότ νίτην κουπτήμ δεν με προσδιέδιεν ετ νίτη τελεμέν να γιούα ευγέτερ γκρέκε. Ναούτ δεν ναύτης. Δεν δύο λεμέντευε τχέρ και τα κόνιτ νίτης φούσου τεματίκε. Άστρο κόσμος γεθσί. Να βιολογή, εμπριόν, ενζήμ, επιδέρμ, κλόν, και μια μραμπήμα, ανεμόν, ορκίδε, παραζίτ, σπέρμ, έμενα καύσου, δελφίν, ελεφάντ, κροκοντήλ, νε γεωγραφή, κλίμ, οάζ, οριζόν, γεωλογική, επικέντρο, σεισμικ, νε φιλοσοφικ, δε λογικ, και μισούμ, διαλόγ, διλέμ, δογματίζμ, τέις αντιτέις, να φιλολογεί, διαλέκτ, διφτόγ, να ρητορικ, υπερβολή, ρικ, μεταφόρ, μυθολογή, να ατλετικ, λόγια ολυμπίκε, ατλέτ, γυμναστικ, να άρτε, αισθητικ, μουζίκ, μουζέ, τέρμα μουζικόρ, αρμονή, διαμπαζόν, ελεγγύ, τέρμα θεάτρι, διαλόγ, δράμ, τέρα, τέρμαν πικτούρ, εικόνα προσούν, ψυχολογία, καρακτέρι νιρζόρ, ηρωνίκ, τσινίκ, τσινίζμ, ενθουσιάζμ, μελαγχολή. Ερώνι λεγεντάρ δε μπούρατ σιούρ, προσούν, ναρσέσι, ναρσισίζμ, φίλοι αριάντνς, σύλλα τερακλίουτ, ερκούλιτ. Κάσεις και ρίσεις μεγάλων ανθρώπων, έβρικα. Και μία το θόνιετε μπούραβε το σιούρ, σι εουρέκα, νίβε βέτεν, μος προδωροκώνε τιέρα. Καλόιμ τε φέια η Κριστέρη, δε ιστιτουσιόνι δε σάι, τε κτερολογία, Κρίστη, Άγγελ, Ερεζή, Αποκαλύψη, Κατεκίζμ, Κιμητήρ, Λειτουργή, Μαρτύρ, Προφέτ, Ψάλμε τιέρα. Δούτ δε ξοϊμπτούσε σούμ πρεκτούρε φιάλβε, να γιούν ευγέτερ γκρέγε, καν πάσουν οι κουπτήν των δούσουμ, σι προσόμπαλ, Άγγελος, Άγγελ. Κύντι κύμι γιούς φόλουρ κελινιστήκεν γιούτ, Ευρώπος παροντήμ ώρε, πόρ, έδεν γιούτ σλάβε, μερ φόρμον όσο του αζήμευε το τρέιτ προδέιτα, προσόμπαλ νορουσίς θεολογία, θεολογία, όσο του αζήμευε το προκθούρα, σι προσόμπαλ γα αγγλίστια σαβιούρ, μπουλγαρίς σπάς, σωτήρ, Μπότ πίδια, σαν φουν φούντιτ φιάλι με οριζίν αγγλική σε ευγέντε, να γιούω τα Ευρωπιάνε, σιγουρίς και αν σούντα. Τριέτ μη υπερ γιούν Ρούσε δε Ουκραίνασε. Νκίνε τρεθεπές μη υπερ γιούν Αγγλέζε. Ντερ κάτσι να μεντόιμ σε πίτια, νοκ μούτ μάνι υπερ γίγε με σακτσίς κεντσόρε, πρ αρσούετε μπόσμε. Φιαλόρι ζω γιουέτ φόλουρ το γιάλ, προμπόδ, νια νησί, νια νούμουρ, το πάπερ σακτούρ, το τσίλα διάνο σβηλήν του βασδούσου. Ζω δίτ φορμόν φιάλ τρέα, δισά προπορντορήμ, το προκόσουμ, δισά τχέρα με προσπεκτίβεν ε προφσίλιες το προέρσε με τα γιούα. Δες δούτη γιούα τα Ευρωπιάνε, νουκ μάνι χουα βέτον φιάλ, προ εδελεμέν, ριδημίσ και μήνι σβηλήμ, δυναμίκ και νουκ να λεγιόν νομονίμιν ενισίβε. Το σύκαλο είναι την δικήμη η γιούς λάς γκρέκε να συστήμει να γιούβε Ευρωπιάνε. Παν τελειδωστής εσύ γιούω το Ευρωπιάνε χουαζόν περ γιούς βιέτερ γκρέκε τέρμα και η τακόνι σπέκτηρ τε γιόρ δισιπλίνα σκεντσόρη. Προσόμου, παν γρεάσι. Πορ και μη δε χουαζήμ το πιέζεις αβεκ, το πιέζεις αβεκ. Προσόμπολ, λόγος, νογκρικής είναι ευγέτερ, ανθρωπολογή, τράτη να παραστέσαι αβεκ. Προσόμπολ, νογκιούν ευγέτερ γκρέκε, αντιμπακτεριάλ,
si dhe të prapashtesave, për shumëll në gjuhën e vjetër greke, ikos, ik, elektronik. Si pas pikë pamjeson, huazimi këture formave është më i rëndësishëm se huazimi termave, sepse nga njëra anë është më dinamik, dhe nga në tjetër, me këtë mënyrë, huazimi, gjuhët ndikon për sistemit formimit të termave, sepse adoptojnë paralelisht me rregullat e tyre edhe rregullat e formimit të termave të disponon gjuhë e vjetër greke, në mënyrë që të japim një emër nocionit të reja të panjohura prej grekëve të lashtë. Këto terma kanë karakter erudit dhe marrin formën e termave me strukturë të brendshme. Për shembull, gjuha frënge afrohet prej gjuhës vjetër greke termin epi, parashtes, si epenthes, dhe ndërton fjallën epigenes, epigenesi, në gjuhën e re greke. Në të njëjtën mënyrë nga geografia formohet prej fjallëve fos dhe grafi, fjalla fotografi. Gjithashtu, në njëjtën mënyrë, përmendim gjenologjin, teknologji, që kemi marrë nga francezët. Στοιχείο της γλώσσας και στοιχείο δανεισμένο από τα ελληνικά. Δείτε τι ωραία ζευγάρια για τη γη. Por fjalën gji, το αγγλίσιο është earth, por termin geometri ka në αγγλίσιο geometri. Por termin γωνία është corner, por poligonin, poligono jipet με poligon. Por δύναμη në αγγλίσιο force, dhe kemi por në αγγλίσιο dynamismos. Për vios kemi life, por në anglisht kemi biografi, biologi. Kardia, në anglisht kemi heart, por për kardiakos kemi kardiak. Kemi dhe kitaro, cell në anglisht, por njita gju përmban dhe termat citologjit, citoplasm. Për fjallën greke, morfi, në anglisht kemi form, por kemi dhe polyformus në anglisht. Termi onkos, në anglisht është volum, por kemi dhe termin onkologi. Termi ikos, i korespondon me home, në anglisht, por kemi dhe termin ekonomi. Për termin onoma, në anglisht është name, por kemi dhe termat antroponim, patronim. Për fjallën ftero, është wing, por ftero daktilos është pterodaktil. Fjalla fos, është light, në anglisht, por kemi dhe termat, fotografi, fotokopje. Për fjallën praksi, në anglisht kemi aksion, por kemi dhe praktikal në anglisht. Kemi gjithashtu edhe element formus parashtesat dhe prapashtesat. Si stam, në greqisht, mikro, maikro, ke mikrobe, grafos, grafie, për shumë radiografi, gjithashtu dhe logos. Një kategorë veçan janë numërorët me prejardhje nga gjuhë e vjetër greke që kontribojnë në formimin e fjallëve të përbërë, për shumë mono, nga ku kemi monarki, monotheizm, të proto, kemi fjallën proto, prototip, prototype, protein. Gjuhët europianët përmbajnë shumë parashtesat me prejardhje nga gjuhë e vjetër greke. An, amfi, ana, andi, archi dhe shumë i tjerë nga këto. Mund të përmendë si shumë i. Me andi, shikoni këtu edhe me afto, me dhis, me ta, pan, sin, sindrom për shumë. Tile, iper, edhe tjera. Gjuhët europiane përmbajnë gjithashtu shumë përbashtesa me prejardhje nga gjuha e lashtë greke, për shumë, ikos nga periudhe e Hipokratit, elektronik, politikal, politikos, ije, të përbashtesënia, filosofie. Para këtë nderes fakti që gjuha e vjetër greke ka kontribuar vendimtar në formimin e prapashtesave shkencore në kuadrin e një disipline të caktuar shkencore, për shembull, në mjekësi. Prapashtesa etis, eti dha inflamacion, për shembull, artrit, gastrit, nefrit, poliomelit, cistit, edhe shumë tjera.
Po kështu, përpashtesa oma, hematom, melanom, sarkom, të gjitha këto kanë kaluar në fjalë, në gjuhë huaje, në fizikën e grimësave, lokalizuan përpashtesën onjo, grimës elementare, për shumë, elektron, bozon, neutron, proton, foton, barion, dhe të gjitha termat, të gjitha termat të kësaj fizike kanë frejardhje nga gjërgjishtë e vjetër. Në biokemi kemi përpashtesën asi, pra enzim, për shumëll, e laktas, kinas, edhe kjo vjen nga gjuhë e vjetër. Në gjuhë si gjetëm përpashtesën ima, njësi nivellit abstrakt të gjuhës, për shumë fonima, morfima, leksima. Pra që ka etimologjia e cilët vjen nga greqishta. Tashti, përse gjuhë e vjetër greke mori përse për këtë rol? Arsyet, si pas për pamjes son, janë dy, një gjuhësore dhe një jash gjuhësore. Letë fillojmë me arsyet gjuhësore. Gjuhë e vjetër greke ka një fjerur të pasur, sepse të gjuhë e kultivuan intensivisht folësit në gjitha aspektet e saj, shkenca, arte dhe tjera. Në epokën e rilindjes dhe gjatë çekuve të mëvonshëm, gjuhë e vjetër greke ishte më e pasur në krahasim me gjuhët europiane, të cilat kishin filluar vetëm disa sheku më parë jetët atyre autonome. Por sot, gjuhë e vjetër greke nuk është vetëm e gjuhë, me fjallor të pasur. Gjithashtu gjuha vjetër greke disponon dhe shumë mundësi fjallë formuese në përmjet krijimit dhe kompozimit, do me thënë në përmjet procedurash që i lejojnë kësa gjuha të bashkoj element në një bashkësi të re. Më konkretisht, disponon bi 100 element formuese bazë, si për shumë andi, meta, ikos, logos. Por gjuha greke nuk është vetëm e gjuhë europiane që ka element të tillë. Gjithashtu intelektarët europian përdorin për shekuj me radhë midis tyre gjuhët klasike, gjuhën e vjetër greke dhe sidomos latinishtën si gjuhë komunikimi në nivel shkencor. Gjithashtu termat e gjuhëve klasike i takojnë fjalorit kualitativ të një gjuhë. Për gjitha këto arsye nuk mjaftojnë për të shpjeguar huazimin elementëve të gjuhës së vjetër greke nga ana e gjuhëve europiane. Prandaj u referohemi edhe arsyeve jashtëgjuhësore. Arsye jashtëgjuhësore. Gjuha e vjetër greke është folur për njerëzve të cilët kanë hulumtuar botën që i rrethonte, por edhe vetë njeriu, trupin dhe shpirtin e tij, në përpjekje jo vetëm të vëzhgojnë sistematikisht dhe të përshkrojnë, por edhe të interpretojnë fenomenet, thelbin dhe strukturën e gjërave, duke lënë më njanë legjenda dhe besutni të skaluarës. U përpoqën ata njerëz që të kuptojnë dhe të shpjegojnë botën në mënyrë shkencore, duke kërkuar me pasion të vërtetën dhe duke ngritur nga konkretja dhe shumë formshja tek abstraktja dhe përgjithësuesja, tek modeli dhe më thënë. Teknologjia e përparuar për kohën që grekët e lashtë zhvilluan ishte nga njëra anë rezultati një zbatit të një urive teknike që ata të kishin fituar dhe nga në tjetër lidhej në mënyrë të përkryur me jetën e tyre të përditshme, e cila leksoj prej inovacioneve të shumë lojshme teknologjike, ashtu si që në thot dhe akademiku Theodos Stasios në veprën e ti të pasur. Për shumë, gërmimi një tuneli u isjelë si prej 1 metrash në ishullin Samos, që u realizuar prej inxinjerit Espalini në shekullin e 6 para Krishtit, u realizuar farë zbatimit të një urive të geometrisë teorike, veprat bonifikuese të Mikenës, devijimi i lumenjve, veprat kulluse, uji sjellësit, ora hidraulike e Arkimedit, ora hidraulike në formë klepsidre e ktisibit, pompa e ktisibit. Dëshmojnë nga njëra një uri të shkëlqyra të hidraulikës dhe nga në tjetër besim tek fakti se teknologjia duhet të shërbej buqësis dhe nevojave të njeriut. Zhvillimi e astronomisë dhe i lundrimit, por edhe çështje që kishin lidhje me ndërtimin e anijeve, punimeve portuale apo dhe transportit toksor,
kishin lidhje të drejtë për drejtë me tregtin. Dhe për këtë arsye pati shumë inovacione, si ishin për shembull makinerit ngritëse në Larçi, vinçat, urat, diolku, për zhvendosjen e një nije nga gjiri korintik në atë Saronik pa lënduruar rreth Peloponezit, anigjet me 50 rema ose pendikondor të tjetë. Prej listës së këtyre inovacioneve nuk mund të mungon dhe zhvillimi i teknologjisë mbrojtëse, teknologjisë komunikimit, zhvillimi i teknologjisë mjekësisë, për shembull me aparate për probleme ortopedike, tendosje të shkollizore apo mjekimin e frakturave, zhvillimi i teknologjisë për të përmbushur nevoja të dijes, siç është ndërtimi i aparaturave të ndryshme mase, siç është odometri apo rrugmasi e Eronit, i cili regjistronte në njësi gjatësie e distancët e përshkruara. Ky zhvillim teknologjik kulmon me mekanizmin e antikitiras. Në një shoqëri të tillë, ku frynte era e krijimtarisë dhe inovacionit, normal që do të kishim zhvillim të arteve, teatr, piktur, skulptur, muzik, si dhe sportet, që njohën zhvillim kulmor me lojrat olimpike. Deus ex machina në teatr, teatri automatik i Eronit të Aleksandrisë, teknologjia e ngjyrave, për shembull në pikturën murale, teknologjia e aliazheve, metoda e veçantë e derjes së skulpturave prej bronzit, janë tregues të mrekullive teknologjike të grekëve të lashtë. Në këtë mënyrë, grekëve të lashtë u desh që të shpikin nocione që të korespondonin kërkimeve të tyre shkencore. Vlen të përmendet Hipokrati, betimin e Hipokratit, që japin mjekët në pjesët vëndën më të shumë të botës. Thalesi, Herodoti, Platoni, Aristoteli, shtatë diturit, tre tragjikën, Galeno, Sokrati, Aristofani, Demokritos, Demostani, Isokrati, Tukiditi, Theofrasti, Arkimedi dhe shumë tjerë. Pasteri ka thënë, në fushën e kërkimeve fati ndihmon vetëm ata që kanë mendjet përgatitura. Do më thënë, grekët e lashtë nuk i zbuluan rastësisht, ato që zbuluan, por i zbuluan pas vëzhgimeve të vëmëndshme, pas eksperimenteve, kërkimeve të vazhdueshme dhe mprehjes së mendimit abstrakt. Por ata nuk u kufizuan vetëm tek studime shkencore të fenomeneve të shumëllojshme. Vëzhguan edhe shpirtin e njeriut në një frymë njerëzore dhe ekumenike. Studiuan edhe sjelljen e njeriut në kuadrin e shoqërisë qytetare. Rrjedhoje domosdoshme ishte që të zbulonin dhe të përshkruanin nocione si që është liria, barazia, demokracia, drejtësia, barazia para ligjit. Dhe së rezultati këtyre... Eshete kapjes tjeftësis, një nëgjete... Po, keni këtu, keni disa... Si për shumë... Këto i përmbane dhe libri fundit i Slezakut, çfarë do të rrotë orëra grekëve. Gjithashtu, Greqia e lashtë dhe Greqia Bizantine, i dha përëndimit atë që suat, a ju sot quat alfabeti latin dhe lindjes, gjatë periudës kur slavët përqafuan këshërimin, alfabetin cyrilik, vuri bazat e pëthuesve të gjitha shkencave dhe më gjërë, të që të të ritmit europian promovoi dimensionin human. Veçanërisht nga periudha e lindjes u hodhën themelet kulturore të Europës dhe që tutrimi i lash grek u bë sërish forca lëvizëse në zhvillimin e Europës. Rezultati këtyre zhvillime ishte kontributi katalitik gjuhësor i Gjergjisë së lashtë në transformimin e gjuhëve europiane nëpërmjet arsimimit klasik greko-romak, për shembull, akademi, tip, qendër, harmoni, kozmos, logos e tjera. Ky ndikim nuk u kufizua tek terminologjia e disiplinave shkencore që krijuan grekët e lashtë, sepse gjuha e vjetër greke nuk dha hua thjesht fjalë, por edhe modelin. Terminologjia edhe disiplinave më të reja shkencore u mbështet mbi modelin e gërgjishtës e vjetër, si për shumë tek biologjia, biokimia, kimia, ekologjia, financat, genetika, fizika e grimsave, psikologjia, psikanalizë e tjere. Të ndikime u plotësuan me ndikime që shtroj krishtërimi në të cilat përsëri gjua greke si gjua originale e ungjillit dhe veprave të apostujve ndikojnë mbi gjuhët europiane, për shembull dhe me thënie proverbiale nga ungjillit. Kështu që rezultati këtij u krijua një fond fjalësh si shpërthim nocionesh, u krijua pra një fond fjalësh të domosdoshme
Ate që sot e njohim si fjalor akademik. Για να κάνει κανείς οποιαδήποτε έρευνα σε οποιονδήποτε κλάδο, πρέπει οπωσδήποτε να χρησιμοποιήσει τέτοιες λέξεις, όπως μέθοδος, θεωρία. Para që dikush që të bëj kërkime shkencore apo të zbatojë një shkencë, duhet që të përdorë termat greqisht sovjetës si metodë, teori, problem, tip, hipotezë, sistem, simbol, karakter, qendër, periferi, analizë, krizë, dilemë, kategori, kriterë e tjerë. Europianët huazun instrumentat e meditimit që shpikën grek të lashtë dhe njëkohësisht dhe fjalit me të cilat ato emërtoshin. Kështu lindën termat meteorologji dhe emrat e instrumenteve matës të cilat nuk ishtë dispononin grek të lashtë, si për shëmëll anemometer, barometer, dinamometer, termometer, manometer, kronometer e tjere. Por edhe mërtimet e instrumenteve të vëzhgimit, mikroskop, periskop, stetoskop, teleskop. Kështu që lindi nevoja e krijimit të kategorive klasifikuese. Grekët e lashtë orientuan një element gjuhës së tyre në një mënyrë të tillë që të ndihmojnë në klasifikimin e entiteteve në kategori qendrore apo dhe periferike. Bëhet fjalë për elementin idhis, nga fjala idhos, i cili nga ana semasiologjike ka lidhje me nocionin vlepo, shoh, në trajt të pashquar është idhon, që sot është idha, që shërben si e kryrë e thjeshtë e fjallës orao. Me idhës në kuptohë çdo gjë që ka të bëj me shikimin, me formën apo trajtën, me të cilat ajo gjë shfaqet apo duket. Nën kupton gjithashtu formë, lloj, natyrë, për shumë natyrë e smundjes. Tek shprehja për shumë idhi për istaras, si plumb, për shpirtin e shenjë dalot, rëndësia krasuse. Idhës kryon bjemra me kuptimin që njajnë përsaj përket pamjes formës apo dhe përbërjes. Pra kemi të bëjmë me një zhvendosje nga kuptimi vlepo sho i botës reales, që është me kapshme dhe dalojmë në përmjetë shqisëve tona, ne këtimo vlerësoj. Me një fjalë vlerësoj apo gjykoj se diçka është ngjashme me diçka tjetër, që i referohemi botës së ideve, e cila është më pak e kapshme apo e perceptueshme. Tek Herodoti dhe veçanarisht tek Aristoteli ndeshim këto terma, tip antropoid, bish antropoide, që ngjason me njeri për nga pamja nga forma. Por çfarë do të thotë antropoid? Do të thotë se gjykoj, vlerësoj në bazë të karakteristikave të jashme, të cilat unë i perceptoj nëpërmjet shikimit, se ngjan me një njeri. Pra, idhis, id, përmban gjurmë nocionit vlepo, karakteristikat që përzgjidhen si që është pamja, forma, po dhe përbërja, perceptohen dhe nënkuptohen dhe kuptohen nëpërmjet shqisave, veçanërisht nëpërmjet shikimit. Kur ne i referohemi një antropoidi, kemi dy grupime, njeri, jo njeri, dhe me shtyre kemi entitetet që specifikohen nga antropoid, nga idhis, id, antropoid. Në këtë mënyrë krijohet një mbi grupim me një farë heterogeniteti për sa u përket entiteteve që përmbanë. Kjo do të thotë se dy nocionet nuk mund të jenë identike, do me thënë njeriu, antropos, nuk është identik me antropoid, por këto dy nocionet ndihmojnë në krijimin e një grupimit më të gjerë që përfshin nocione jo homogjene që kanë ndërkohë me shtyre marrëdhënie të një ngjashmërie të zbekt. Këtë ne duhet t'ja dim për në Aristotelis. Pra formohen kategori shkencore në përmjet se rezultati i klasifikimeve shkencore. U referon së mundjeve tifoidhis, tetanoidhis, lojeve po familjeve të kafshëve, ostrakoidhi, vatrakoidhi, krustacë, amfib, fërnit, në lojët e binve, thamnoidhi, familje shkuresh, mikonoidhi, familje këpullësh, pra krijohet në këtë mënyrë një kategori me e gjerë shkencore, e cilën nuk kufizohet vetëm që të përfshi model në kategorisë, për shumë. Κατηγορίες αυτές δεν περιορίζονται στο να περιλαμβάνουν μόνο το πρότυπο της κατηγορίας τέτανος, φάλαινα, πάμε. Πρα νούκε προσφύγει βέτε μοντέλνε κατορίς, τέτανος, μπαλέν, σκούρε, πόρ, προσφύγει βέτε edhe entitetet që përmban vetëm disa prej karakteristikave të modelit, si për shumë spazmat e tenoidi, do me thëmë spazmat që njajnë me spazmat karakteristiket që shkaktot të tenozi, më konkretisht.
nuk merë parasysh shtresëzimet e brëndshme të kategorisë modelit, dhe kjo është detyra që i ngarkohet të kryej pjesën e idhis id. Kjo është shumë e rëndësishme në shkencë. Mbi emrat që kanë marrë trajt emrash në gjinin asnjëse, dhe në shumës të regojnë kafsh apo bim të së njëtis familje, për shumëll, eluroidhi, finikoidhi, felinët, palmat, për arsyet e mësipërme, pjesës a idhis, e gjus lash grek, e ishte një produkt huazimi për gjuve europianë në trajden, oidal në shumë fjallor shkencor, si të biologjis, mjekësis, kimis, fizikës, geometris, zoologjis, botanikës, psikologjis, antropologjis, biokomis. Disa shumbuj, gejoidis, helikoid, elipsoid, sinusoid, kardioid, paraboloid, sigmoid, solenoid, trapezoid, hiperboloid. Këto ja dedukojmë Aristotelit, pra skemën, bazën e dha Aristotelin. Duke mbritur tash të epilogu, mund të themi se termat me përjardhje nga gjuha e lashtë greke të licët i ndeshëm gjuhë tjera, janë ose të huazura direkt në gjuha e lashtë greke, apo dhe në përmjet latinishës, ose janë prodhime të këture gjuve me element të gjuhës lashtë greke, ose përkthimet huazura për grekisës lashtë. Fjallori i gjuhës lashtë greke vazhdon të funksionoj në përmjet terminologjisë të disiplinave shkencore, dhe përbën një burim të pashtershëm për formimin e termave të rinj dhe për pasurimin e fjalorit të gjuhës greke, por edhe të gjuhëve europiane, gjë që ndihmon në mirë kuptimin e ndërsjellë shkencor të ekspertëve të vendeve të ndryshme. Gjithashtu elementi i dhis i gjuhës lashtë greke siç e pam, të cilën e trashëgoi gjuha e re greke, ishte një objekt huazimi nga ana e gjuhëve europiane, nga që për shkak të kuptimeve ngjasuese që ai pati, u shndruan në një element veçanërisht të çmuar në terminologjinë shkencore, sepse gjatë klasifikimit të entiteteve, ai lejonte krijimin e llojeve më të gjëra, anëtarët e të cilëve ndajnë së bashku vetëm karakteristika dalluese bazë. Kalimi nga kuptimi shoh, pra nga bota reale që është më e kapshme në kuptimin vlerësoj, gjykoj, në bazë të karakteristikave të jashtme dalluese, një gjë ngjason me një tjetër, të më thëmë kalimi në botën e ideve, e cila duke qënë abstrakt, që është më pak e kapshme, kalimin do me thëmë nga konkretja të abstraktja, nga trupit e shikimin, e bënë së pari grek të lashtë, sidomos Aristoteli. Dhe së fundi veç interesit teorik që paraqet huazimi shumë anshëm, ekziston dhe një interes i madh praktik që ka lidhje me komunikimin me shkencëtarve, përderisa termat e ndërkomputerizuar mund të përdoren si një strategji bazë që lekson kuptimin e teksteve me karakter shkencor, si dhe mësimin e terminologjisë shkencore dhe në një kuptim të gjithë të gjuhëve europiane dhe të kulturës europiane. Për këtë arsye, i rikthehemi edhe njëherë propozimit tonë për mësimdhënien të komuniteti shkencor i bashkimit Europian, por edhe në nivel ndërkombëtar, të atyre elementeve të gjuhës lashtë greke që përdoren në ligjërimin akademiko-shkencor, do më thonë të elementeve formus të parashtesave dhe prapashtesave, por edhe të rregullave të formimit të termave që do të lejojnë shkencëtarve që në një fazë të parë të kuptojnë ligjërimin shkencor në gjuhën e tyre emtare, por edhe në mjaft gjuhë të tjera dhe në një fazë të dytë të munden vetë ata të prodhojnë ligjërim shkencor. Nëse ky propozim vjet në zbatim, terminologjia si një përzgjedhje kulturore do të mundej të kontribuonte në mënyrë thelbësore në krijimin e identitetit të shkencëtarëve dhe veçanërisht në krijimin e identitetit shkencor europian. Ndoqët, referatin, kontributi i gjuhës lashtë greke në formulimin e terminologjisë shkencore ndërkombëtare, nga profesore emeritus, zonja Ana Anastasiadi Simeonidi,
në ditën ndërkombëtare të gjuhës greke. Referat ky i mbajtur në një aktivitet organizuar nga sektori i gjuhës dhe civilizimit grek të Kolegjit Universitar Logos në bashkëpunim me Departamentin e Gjuhës Greke të Universitetit të Tiranës dhe Ambasadën e Greqisë në Tiranë, në sallën e amfiteatrit të këtij universiteti në 6 shkurt 2020. Në këtë aktivitet ishte i pranishëm dhe presidenti i Fondacionit Logos, Kryepeshkopi i Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë, profesor dr. Anastasi. Aktiviteti ishte hapur për pedagog, student dhe ata që ishin të interesuar mbi gjuhën greke.